Legen mashkull publikohen mesazhet, Naimi dikur ofendonte Luizin për Kiarën. Vrasja e 30 vjeçares Liridona Ademaj ka lënë një gjurm të thellë trishtimi tek mbar opinioni publik. Tashmë është zbuluar se organizatori ngjarjes ka qenë vetë bashkëshorti i saj, Naim Murseli. Ai urdhëroi dhe pagoi vrasjen e nënës së dy fëmijëve të tij, ndërsa në një bisedë të zbuluar në Instagram dikur ai bënte moral me etiketime ofenduese për Luizin teksa përpiqej të fitonte zemrën e Kiarës brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Fotoja është publikuar në Insta Story nga ish banori Big Brother Elton Tozaj, ku shkruan: "Rëndom gjeta një bisedë të vrasësit Naim Murseli gjatë kohës së Big Brother VIP, i cili tallej se pse unë isha Tim Luiz. Më bëri përshtypje fjalia që ka thënë, sikur nuk ka parë femër me sy."